Jemi në pjesën e tretë të fundit për sot. Të gjithë ata që janë shikues rregullt e kanë kuptuar tashmë që ky është momenti që ne presim dhe ngacmojmë aq sa mundemi pikërisht të eliminuarën e javës. Dhe me keqardhje në fakt, edhe mua më erdhi shumë keq në fakt. Do ta trajtojmë pikërisht të segment sepse e donin fort këtë vajzën e bukur, luftarake, të fortë, e cila e pati rrugtimin të shkurtër, duhet ta themi. Po arsye se çfarë ndodhi dhe ngjyrat që mori rrugtimi, vetë ai thot vetë ajo. I di vet ajo, i di vet ajo, i di vet ajo. Mirë presim Artemisa Husi. E Artemisa. Si e ne? Përshëndetje, të vjen. Mirë shumë bukur. Mirë se vjen. Ti je shumë e bukur e dashur. Rehato dhe të përtakoj me Albinën, e cila është gazetare, ka udhëtuar në Kosovë vetëm për ty në fakt sot, për këtë për disa pyetje. Në fund edhe të këtij segmenti Artemisa, si je? Mirë. Tani unë dje kuptova diçka që të eliminuarit, po ti lësh një javë jashtë, kthehen, po kthehen mirë në studio. Të gjithë kur dalin janë me ato emocionet edhe jo shumë shprehin. Kurse ti fole pak, po the shumë më duk mua. Po, nuk e di, ndoshta pata kohë edhe të shifja gjërat pak më ftohtë, edhe pata kohë edhe të shifja gjërat, se kur del kështu direkt edhe vjen direkt në studio, normalisht nuk e ke. Nuk e ke dëgjuar mirë ata, se çfarë kanë thënë atje brenda. Tani, çaj kohës nuk mund të dëgjoja, se ato flisnin edhe kur s'isha unë aty, kështu që. Po, disa gjëra më kanë humbur, kështu që. Mirë, Artemisa, çfarë ndodhi? Përse rrugtimi ju të mbaroj aty? Përse mendojnë që publiku vendosi që ti të ishe në një sfitë me Buçkon, si më pak e votuar? Tani, nuk e di pse, ndoshta u qetësova pak edhe në fundit, ose ndoshta rash pak në gjumë. Nuk e di, nuk do të thoja rash në gjumë, po vendosa ta shijoj më shumë për veten, se sa për shaun. Se nuk e kishe përfituruar vetë ndonjëherë si fituese të 100.000 eurove? Po sigurisht. Sepse unë besoj ti për atë ke hyrë apo jo? Sigurisht e kisha për e kisha parashikuar që të shkoja deri në finale. Po gjërat nuk shkuan ashtu siç e kisha parashikuar unë. Se për shembull në sfidën me Exonin, mbase nuk jam unë i zgjuar emocionalisht mjaftueshëm, por nuk e besoj, kam parë jashtëzakonisht të përfshirë në sfidë. Kam kuptuar që ti e doje atë lojë, atë ferm me paçka. Por më duket sikur u dorëzove në sfidën e radhës. Kjo s'është vërtet, faktikisht, se tek sfida që kam qenë me Exonin nuk është se kam qenë 100% e përfshirë, se edhe vetë fakti që isha përballë Exonit, një person që e kisha shumë gjanë aty brenda, më stepi pak, edhe nuk kam qenë 100%. Beso, unë dhe kësha dënë shumë shumë të kajo sfit, në qofë se dhe kësha pas për balë personin më tafër që kisha aty brënda. E të bisa... Pasaj përsej, për këtë sfitës tjetër, e thashe dhe dje, më ndodhi, më thuj në Alanja, mëra Kanaqja, pasaj mëra prap Kanaqja, dhe nuk e dje ajo më soli këtë ndjesin që ndoshta dhe cina. Je penduar? Që nuk u ktheve tamam, blodhe gjithë forcat, more Kanaqen dhe mund të fitoje sfidën. Tani... Pra, je penduar që u dorëzove në gjysmë të sfidës? Jam penduar, po nga pak më duket edhe sikur ma morën me hile. Sepse dëgjova e the të mbrëm Albanus. Banor që ju afrua Buçko, sa po? Ja, thash, po, ja thash edhe mbrëm për pjesën e Tabakas, që e kam bajtur këtu, bashkë me Kanaqen. Tani unë nuk dua se edhe Buçkën dhe Elbanën kam gjam, po që më realisht u shgënjeva nga kjo gjë. Po strategji mund të janë dhe këto Artemisa, pra çfarë ka ndodhur është që sigurisht po unë mora si rregull, unë mora si rregull të më urfillt kur Besi tha që Tabakaja mbahet kështu dhe unë mbajta Tabakan kështu. Po ndërkohë kishte edhe një mënyrë tjetër që Elbanaja tregoi Buçkës. Artemisa, pse kishte një ndruajtje dje që mos i thoje ca emra, apo mos i thoje ca gjëra. Mendon çfarë do ndodhi pasi VIP-a të dalin nga ferma, apo thjesht nuk doje të merresh më me ta? Absolutisht, ja, unë përderisa të mora aty brenda me ata, nuk do të merresha jashtë. Kjo është e gjitha. Po mos duhet të marr pak më shumë, apo si e ti ajo? Po tash, edhe mund të isha marr pak më shumë, e mund kisha hedh spica pak më shumë. Po ti ngacmoje. Po, unë si natyrë jam natyrë dashur shumë edhe ndoshta kjo gjë jam penalizoj të lojas. Nuk,
Do me thënë, kur e shof tani nga jashtë, them që, okej, okay, ndoshta mund t'isha treguar pak më ngacmuse, okej. Okay. Mm-hmm. Se në fillim, kur unë hyra, realisht banorët e kishin frikën time. Edhe ndoshta dhe prej, nga që isha një banor i ri që kishte hyrë pas dy javësh, dhe si pas tyre mendonin që unë mund kisha shumë informacione etjera, etjera. Por, se di. Alevisat, kemi parë shumë të afërt në fakt me Glorian. Shumë të afërt. Se di, ka që një kshu marrëdhënie. Njërë po njërë, jo. Po mendojnë që mund të ketë penalizuar ndo pak? Nuk mendoj se kam qenë shumë afërt. Ka pas persona tjerë që kam qenë më afërt se sa me Glorin. Lori, për shumbu? Me Florin, po, kam qenë shumë afërt, po nuk besoj se më ka penalizuar kjo gjëja. Sepse Florin me të vërtet ka qenë nga ato njerëzit që me vërtet më ka thënë shumë zemër aty brenda. Tani, ti Florin e kishtë të preferuar, duke qenë se ti hyre dy javë më vonë, se sa fermerët tjerë, jo, e kishtë të preferuar, pasë për shkallet të profesionit, profesionin gjashëm. Jo, me thënë të drejtën, nuk është se ishte a i ndër të preferuar. Apo, njësë ta kishtë gjana të brënda. Kur kam thënë për Marianën, se unë disa për Marianën, nga batutat, nga gjërat që bënte, por Flori aty brenda u tregua shumë mirë me mua, pavarësisht se patëm një përplasje në fillim, po, se patëm një përplasje. Pastaj ishte ai robi që kur unë ndjesha keq, shkoja flisja me të dhe ai më jepte zemër, dhe më thoshte një fakt porta. Dhe në fakt të mbajti pranë. Ertemi sa, cili është sipas teje? Ka qenë i vetmi, më fal, që ka ardhur dhe më ka ndihmuar kur më thyen në dhënë, askush tjetër nuk erdhi tek unë dhe unë aty isha like në ditë vështira dallohen miqtë. Pa. Ertemi sa, cili sipas teje është fermeri më i pashpirt në këtë lojë për të rrëmbyer ato 100 mijë euro, dashurinë e publikut e gjithçka që vjen pas çmimit të madh? I pa shpirt është fjalë. Në thonjza, por që i ka sut vetëm tek çmimi dhe nuk po pyet, edhe nëse ndërton miqësi, ndërton vetëm në favor të rrugës si po bën. Pra nuk është kjo dashamirësia që ti sapo shpjegove. Kemi një fermer, fermere ndoshta. Që syti ka vetëm në çmim. Ose nuk e di. Që syti ka vetëm tek vetëm në çmim. Po e hoqa fjallën i pashpirt. Lori mund tjetë një ndër ata, apo jo? Me mua së shtreguar i tjilë. Jo, jo. Tani, a i jo, jo, ndoshta... nga loja, qëfar ti ke parë, po pyesim ne. Po që edhe... Po i qënë se ti nuk kemë pjesë e fermës, por kush... Një nga njerëzit, për shumë, që do mendoja unë, edhe më basi kam parë disa gjërë edhe nga jashtë, të tjerë, për shumë është Gloria, që mendoj që është fokusuar shumë... Shumë. Në loj. Tek çmime. Pra jo është. Po pse hoqa fjallën e pashpirt Glorias? Apo ka treguar një anë tjetër. Si jemi goca, mos të shajmë njëra tjetër. Do kalojmë dhe te gocat, për fare se shkojmë te gocat. Kemi një pyetje për nga Albina, më duket. Po, nëse isha dëgjuese e mirë tamam, se fillim doja ta komplimentoja për lojen, me qenë se s'duhet me një, sidomos goca gocën me kritika, po që këto s'doj marrësh personale, besoj. Yeah, yeah. Nëse thuaj që për balë ke pas egzonin dhe që e ke shumë gjanë, e po ashtu s'ke bërë maksimumin, pra s'ke qenë 100% vetja, por që e ke ditë sakt që je një ndër të preferuarat më pak në fakt, më pak e preferuar. Pse nuk e ke bo maksimumin këtë herë të dytë ose të ndrësh pak strategjin, sepse e dje që ishe më pak e preferuar. E thash edhe që parë, që fakti që më ndodhi e thyrja në lanës, mraka nalqja prapë, më dukë si kur... Për ndo shtatë strategjia, para se të ishe. Para se të shkojnë në spit. Para se të ishe. Pra nga dy luftimi me egzonin, tek dy luftimi me kuqë. Po thua për gjatë javës? Po, gjatë javës. Së të di, nuk e di. Mendojnë që ndoshta asisht e fati? Në anon të ndër? Jo, se për në qoftë se flasim për javën, nuk ka lidhje me fatin, normalisht ka lidhje me gjërat që po bëja unë. Po nga një anë, domethënë e pash që gjërat nuk po vlerësoheshin ashtu siç duhet, sepse unë çohesha që mbi mëngjesit bëja punë, shkoja ke sallat, bëja këtë, bëja atë, pastaj vija në shtëpi, punoja, bëja këtë, bëja atë. Pastaj prapë në darkë rria deri vonë. Edhe e pash që këto gjëra sigurisht dhe thash një sekond. Këtë javë shijoja për veten tënde, sepse doja që të paktën të kisha disa kujtime të bukura. Dhe jo vetëm të punoja dhe të isha gjikos aty dhe edhe ndoshta kemi analizojmë. Teksa ti bëje kujtime, ndjekësit e fermës bënin komente. Dhe janë pikërisht komentet që mbart sfida e fundit. Normal që meriton të rri Buçko, thot Artemisa, fundi-fundit s'ka bërë asgjë të ferma më shumë se Buçko. Dhe ne kemi kujdesur që t'jenë me emrat respektiv, janë në faqen publike dhe zyrtare të ferma VIP. Qëfar i themi
Oreta. Sa i komentuar se je. Nuk kam, do më thënë, nuk kam që të them se normalisht mund tjetë lidur më shumë e Buçkën, se Buçka është futur që në fillim, është nga banorët që është futur që në fillim. Që unë s'kam bërë asgjë, kjo nuk është as pak e vërtet. Sepse kam bërë shumë gjëra aty brenda dhe mund të them që unë si hyrje e re kam krijuar goxha polemika dhe kam krijuar goxha kurreshte te publiku kur kam hyrë. Kështu që kjo nuk është asgjë mendoj. Pra erëzojmë këtë koment. Yeah. Kemi një tjetër koment. E bërë nga një tjetër ndjekës. A la vet Artemisa sepse po ndiej keq brenda. Po e vut re që qëllimisht nuk e hidhte te kanoçen brenda dhe kishte ekuilibër shumë herë më shumë se sa gledisi, tho. Da një këtu ka një të vërtet dhe një jo të vërtet. Pra, kjo, e vërteta ose është përty, ose sheh mirë. Kjo, e vërteta është që u dorëzova mbasi mra kanoqja, se me vërtet nuk po vazhdoja më me ritmin që do duhet vazhdoja për ta fituar, por që nuk e nisa me qëllim. Kanoqja ra, pastaj unë... Ju u dorëzova. Okay. Por... Por jo se kisha ekuilibër më të mirë se Buçko, do të thotë. Ekuilibër më të mirë se Buçko e kisha. E kisha ekuilibër. Po, na ka një të vërtetë të mesa pam përveç ekuilibrit, Buçko dje tregoi që ka dhe një ftohtësi të papar me sfidën e mbrëmjes kaluar. Artemisa është shumë vajzë mirë, po më vjen keq, nuk ka çaje më mirë të dali. Do i thoja publikut ose Valbonës. Valbona, ka shkruar Valbona këtë. Shkodur një jetë. Valbona një fast çerek përqind të asaj që jam unë. Dhe nuk mendoj se më mjaftoj koha që ta shpreh, dhe ndoshta okay, nuk kam qenë e shkaset mjaftueshëm që ta shpreh gjithë gjën që kam brenda vetes. Por që, hej, njerëzit përshtaten në mënyra të ndryshme, kanë nevojë për kohën e tyre në kohë të ndryshme dhe fakti që unë hyra 2 javë më vonesë u bën një pengesë për mua dhe nuk u bë pak një ndihmës. Artemisa, meqenëse Valbona nuk një çerek përqind tëndin. Është dikush jashtë që një shumë përqind nga ti. Çfarë do thaj dashuri kur dole? I dashur më tha që jam shumë krenare për ty, se ke treguar atë vajzën e edukuar, cilshme, dashur, dëgjuar. Edhe pavarësisht se dola kaq shpejt, ke lënë një shije shumë të mirë, kështu që ishte i lumtur për rrugëtimin tënd, me sa duket. Mirë. Artemisa, tani këtë pyetje ne e bëjmë zakonisht sa herë kemi një të eliminuar këtu studio. Nëse do kishte rikthim tëndin në ambientet e fermës, do ndiqnje një strategji tjetër. Një, do bësh pjesë ndonjë grupi 2 dhe në qoftë se po, në grupin e kujt do isha, me emra. Tani unë do doja shumë që të kthehesha pra. Dhe nuk do bësha pjesë në grupi, po do t'i bëja çorap ato aty brenda. Thjesht për fan. Do t'i bëje çorap. Thjesht për çep. Ke ndonjë që ke në mendje kur thua çorap? Çorap, domethënë do t'i ngacmoja ti. Po, qartë, do bëja një emër. Do bëja atë që nuk bëra tani. Ke ndonjë emër në mendje nëse kthehesh që jo, do ta bëja në përgjithësi, do ta bëja. Në përgjithësi. Prap nuk e vepra. E di vet ajo. E di vet ajo. Kjo është një gjë e bukur për shpirtin e Artemisës. Nëse nuk mbahet më në për asgjë, të paktën për këtë fjali që na ka lënë neve, kështu që nuk besoj se do mbahet më në pres. Do mbahet më gjë të kemë të mos e vrim mendjen, do ma bësh një katërshe për finale. Katër personazhe që mendon ti që mund të shkojnë në finale dhe janë kokë më kokë për çmimin e madh. Është pak e vështirë. Po Flori, se di që Florin e ke xhan. Albano. Okay. Flori. Se di tani. Dionisi. Dionisi. Okej, okay, 3. Dhe 4-ti. Na duhet edhe një. Do doja një vajzë, Ditean. Ditea. Ja, 4 personazhe. E bëri 4. E bëri 4 shën e saj. Tani do t'ja kthejmë nga krahu tjetër. Kush do doje të shkonte në shtëpi në nominimin e radhës? Kush janë tani në nominim? Është kemi grupi që Mariana, Ditea, Flori, Buçko mos gaboj? Dhe Buçko. Ajo, Buçko ishte në grupin tjetër. Mariana është në nominim, është Flori Alma, më ndihmo pak. Ditea, edhe... Duket se është Jesi? Jesi është, e vërtet.
Këta janë. Po, mund të zgjedhësh nga të dy grupet, s'ka problem. E konfirmojmë. Po, s'ka lidhje me nominimin nga përgjithësi. Jo, më shumë pyetët kush do të jetë fund të këtij javë nga ato që janë nominim. Këti e kemi nitë. Mariana, Gloria, Floriani, Cilieta, Ditea dhe Jessica Polo janë shumë emra dhe nesin pa i mend. Do të them dyshën në fundet. Jessica Polo? Jesse me Glorian. Dhe me Glorian. Glorian, do që të shkojnë në shtëpi. Dysha në fundit, pasaj se kur shkon shpi, e vendos vetëm sfida. Se edhe nuk nga kuptove pak pyetjen. Pavarësisht nominimit, pavarësisht nominimit të kësa jave, kush do doje që nga aq fermer sa janë të zbriste një në numër dhe të largoj nga ferma? Po Jesse. Nuk e doje Jesse në parë, ha? Qëfar të ka bërë Jesse? Jo, asë që nuk ka bërë Jesse, si është... I keni parë të ashtë i debatet, se përste këto. Ne, i këmi parë, po ti si i ke përjetuar, sepse prandaj jemi këtu, po përkër se si i ke përjetuar. Tani, unë me gjithë në shumë fillim, pata një mardhënë shumë të mirë, edhe me ndova se ajo mardhënë atë do eshte, po së pullova që Jesse nuk ishte ashtë sinqerët në atë mardhënë, dhe... Pra, ti kur e shenë nga ekrani vogull, thua tani që kjo Jesse mos e pas të gjatë. Jo, me ndesë s'ka më qajep. Maksimumi që ka është zëri i saj. Të tjerat janë e zauruar. Për mua nuk duhet kthehe kur dolim. Pra, ti është Jesse në rrugë dhe është mangë në vazhdim, se një ditë do dali Jesse. Tani. Është mangë. Një përshëndetje do t'ja them? Do t'ja bësh një përshëndetje. Shumë e kokë, pa i thënë Jesse si e zemër, po si e. Nuk kam të nazë për ty ati dhe kërë me kërë. Kjo është sigur. Mirë, nëse Elpina nuk ka një pyetje për të bërë, mendoj se Artemisën kemi plot 24 orë që e pyesim dhe mbyllim këtë segment. Jo, nuk kam do një pyetje për momentin, po ndoshta nuk ka qenë si është formati në cilën ajo ka mujt me tregu ta man fix vetën, duke pas parasysh që aty tereni veçishtë krijuar, tha dhe veç është dy javë me vones, po jo me pa tjetër koha kur hyn në një format është e thelbësore ndoshta, ti mund ta tregosh vetën dhe po të hysh një muaj më vonë sepse ke situatën nga larg. Dhe do doja shumë të isha futur që në fillim. Besa të këshira jo. Artemisa loj avion, mund këtë edhe ndoj një rritim. Pa përmate tjera, besa. U shepriste që Valeri... Me Nikon, me si po presim rritim. E kemi kuptuar dhe nga Niko, ati ku jeti ka qënda i. Mirë, Artemisa, i dhe një gjurë shumë të bukur fermë, se ne të firma kape kemi shumë të vështirë t'ju ndajmë, por vërtet i ke dhe një gjurim shumë të bukur, shtu që shioj gjithë kujtimet e mirë që ke marrë nga kësë spektakl. Faleminderit. Faleminderit Albina për gjithë sot, ato gjërat e pikante që ti ke gjithmonë, kënaqësi e veçantë gjithmonë e mirëpritur. Dhe tani, për të themi ne, Alma e di vet, e di vet ajo. Unë e di vet, edhe Sian e di vet. Çfarë do ndjekim në këto momente, por përpara se të ndjekim video gazmore dhe momente më funny të gjatë gjithë kësaj jave, ne duhet të përshëndetemi me shikuesit tanë. Po, shihemi shtunën tjetër. Në orën 13:00. Që e bajnë këtu se kuptoj. Këtu duhesh me majt, se duhesh me majt këtu. Qa duhesh me majt? Me majt këtu. Duhesh me majt. Majt, duhesh me majt. Ajo kur don me të jap, të jap. Po që nga bi homofobik. Ma bi qis gay. Dua të më plëcoj një dëshirë nga gaj. Për shumëll, sila është të dëshira jote? Ta fitoj fermën që sot e të baroj sot. O zot. Dytë kapme, koga ja. Qa thuam, po më burë. Jo mërë burë. Koga në lomë? Jo mërë vlatë. Kërkoj vëmendje me shërë është budaliku me i malë që mund të kristoje. Vetëm peace and love. Bashkë përgjishme. E po themi në busë të shirë. Filova prapë se më ke ngrën akulloren. Ma ke ngrën 4 lukë, djesë në ju për nerva të shirë. Se u kujtova. Wow. Po po ka qërë. O Albano! Një mërë qëtë. Edhe ti je budale. Je budale në majë madhe. Ti je budale dyja majë malë.